Queen YouTubera, Queen Gamera, mirë se ardhët në Game Cost TV, unë jo Meci. Jena të lujtë mapin Giant Shadow. Qesa Hina, Sau Qova. Ju... kini me këshyri që të video normal ma vonë, është 11 sahati. Ska ndodhë që sa mu që une 11 sahati. Edhe me vra një une një qështu që e. Po jena qëtu të fëj të baza e armiqve. Që ajo është problemi. O, që ajme bombarder për mbi kry. Ta shë kena marrë krejt objektiva. Që që shdoke që këtë kari jemi i egrë. Po do të une me kontrolu tash këto una me patrolu. E këni pa edhe vetë prom. Qa ka ndodh me Counter Strike jëm knoq, isha allo tash sa shtfarten ke qëtu në F se këtu e kanë bazën këta, nëse është dikush piktyn me qëtu të hec. Aaaa, vraja një headshot tjetëri vrajti. Edhe qëtu të cëj po ka bëhet lufta shpejt gjë një anti-tank qëtu. A e kanë cëjnë këta. Do të mja u marë, qëra i poshtë. Unë gjesë se e vrajtëm, se shumë lërke. Që u marëm këtë. Bravo, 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 bravo. Bravo. Që ku jënë të më gjujtë, më kanë zbulu. Fryu anti-tank! Qa aty është? Shkoj headshot. Qa ashtu, e shtiru më fëjnë. Edhe një që aty që dhe të të sështë edhe shumë. Qa ashtu është? Qasë njëra, s'kom lujt Battlefield. S'po thëm ka kohë që s'kom lujt e kini pa edhe vetë. Po, ko mu mundu me lujt që t'loj të manë që shështë prej fillimi dhe në fund normal. Edhe me këqyrë sa herë po më vrojnë. Qa, ashtu këtë më shkel motorit, o shpirt jem. Që, dikush të dëj këka. Anti-tank! Kuku, mo! Ka jo këta tjerë, vlo! Ka jo këta tjerë, me më pështu! Për marim këtë aeroplan që tash. Te eja, po shkojmë i gjujtë që të sende. Kena edhe një aeroplan që është të nga përcilë në bas. Asit vogël mundët me nga masakru, nëse nga shë. Kom pa livizje që tona. Panzer gesichtet! Panzer gesichtet, aufpassen! Tash! Qysh mëre? Qysh mëre ashtë të një se mëre mëre? Tash e bojmë edhe një këthim? A, që o ka gjundi kush? Edhe i këthim shpejt e shpejt që ato në e bojmë. E di para fërsisht ka jonë ata me ata tenka. Që e ko? Që e një shkoj. Kjenë që shtu që? O, që? Që kam një ek një një me aeroplan. Që do tëtë në rizik të madhe jena qëtash. Se se kom kërkon me veti qëtu. Vështë tja fusim na. Një bombardim. Edhe dolem na. Tikim. Këto në tash zhak shtu me shku. Treni o këto në. Po është edhe dikush që më gjujti. Me bu me mpa treni që më qëtu që të shpi. Krejt e qën. E qkap këtë shpi për i vendit. Po pse vla mu o kam. Ndo këtë më kapa dikush. Yeah.
Qa u mshef qa e qa ty mërë vla. Edhe diku shaktona. Shkaj. Shka gjun trenin e për qa to shpia e. Shka gjun, erdhen full e. Kuku që shka gjun treni. Kuku kërsiti e. Ku do të me i këpisuj e. Më se zgjida rrugë e në keqe me i kë. Që e kua posë më ka po. Kur e merë njeri aeroplanin dhe ku shdrypi aeroplanin të ep një armë. Nuk mund është mi marrë ato që në klaseve tjera, që ku është taj... A është ti në mranda, ja? Aha, dhimt, ja? E, dhe ti ku shok tonë? E, kom veq e tal ti? Ku me ik, mërdo? Feindlicher Speer! Da, ein Panzerzug! Du, komm, Pacha, Tona, Tuschku! Kahupen, Murwa? Tschera, Njoni? Edhe një. Për qef me e kështu. Mere mëre. Qfar arme e ki pas ti qështu. Tonë këto arme. Qështu. Lërgë është. Bisa ma e mirë që e arme që e pakta. Për ofër është e mirë. Ta shë ta e di kajmë, ta shë mu veç vdekja o kam prekti shtu. Se vetën i në bazë, pra ndo vetën i më shtu në bazë e këta. Qaj? Tungë. Tungë, do në kësha të zemën. In ordon, aussteigen. Aussteigen, bewegung. Na los, raus aus der Mühle. Raus aus dem Fahrzeug. Qaj e tranu mërë djallë? Los! Raus hier! Alle mann aussteigen, los! Ich kick passat. Los aussteigen. Aussteigen hab ich gesagt. Los raus aus der Mühle. Raus aus der Mühle, los. Ich am so eine Omüte Akku. So eine Bolkeratsche drua. Hajë tash këtu të fëjnë, ta marim edhe që të fëjnë edhe të shkojmë ta se hupen njëhen. Kjo është veç zemja jaranat e mi edhe që të map. Hjeqë se kam pëlqen me lujta, besoni, Giant Shadow. Oshtë mapi i ri i DLC-s. Para me ndoni kjo. Halo. Kuko ka vjen Heavy Tank-a. Po s'ko qka, na mund dhe mu përshëndet që tu. Se u kryki mo. Heci! Që kjo është map i ri i DLC-së si që shtash pak pare Giant Shadow. Së di që ka me thonë. A është i mira, a është i keqa. Bëll i mira, mund dhe me fruj këtë aeroplana. Ja. I shkon vrasja e vitit në pamujt me fruj qëta. Që ko Heavy Tank-a. Po nejse na vazhdojmë gjithësysh me Battlefield. Po jubi pak kjerit për graj i shala nuk mëron kush. Që ma flamurin e Kosovës të unësh. O mo mësum bila ty mërë djo.
Por rizikoja dhe unë në fund, po du me më qutë tenka në hava. Po u kry kjo. Heci. Na normal, do në me vazhdu. Battlefield. Battlefield. Edhe nëse kini qef, CSGO me mështio 5 me lujt. O 5 hi me lujt. Mësona edhe atë loj me lujt, se s'kom lujt ka herë. Shumë. I ka 10 djetë. Që se go veç njerë e kumluj. Qërë shkelmit. Uuuu. Ku. Në fund dhe shkelja njerë e nej. Shok për mërbeti su ka pëllqy që kjo video. Mosa më bo share like comment. Edhe shihemi dhe nashme. Ju respektoj tonë.